Cilës për neve na ndodh dhe ka për të na ndodh, sepse kështu siç kemi thënë, Allah Azza wa Jall kështu e ka bërë këtë dynjan, që secila prej nesh, secili njerëz me këtë dynjë të kalojë periudha vështira. Momente që njeriu ndodhet periudha të vështira, secila prej nesh kërkon ndihmë dhe ndihma kërkohet për Allahut Azza wa Jall. Nëse kërkon ndihmë, kërkoj për Allahut Azza wa Jall, ashtu siç na ka këshillu profeti alayhi salatu wasalam, i cili thot sallallahu alayhi wasallam në një hadith: "Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah." Kur të kërkosh, kërkoj Allahut, dhe kur të mbështetesh, mbështetje Allahut subhana jalla jalalu. Prandaj neve surën e parë që lexojmë Kur'anit Kerim dhe surja e parë që e hapën Kur'anin Kerim midis ajeteve që ne lexojmë ke sura Al-Fatiha, kush është? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ty të madhrojmë, ja Rabbel Alamin, dhe të ty mbështetemi Allah. Inshallah sot do flas për disa çelësa ose mënyra, sebepe, shkaqe, si të dalim prej situatave, si të kalojmë faktikisht situatat e vështira që ne her pas here ndodhemi. Nëse je duke kaluar në një situatë vështirë, merri këto sebepe që na i ka dhënë Allahu subhanahu jalla jalalu, dhe inshallah me lejen e të Madhit Zot, Allah Azza wa Jall ka me të ndihmu. Sepse Allah Azza wa Jall ka premtu. Nëse njeriu vërtet i drejtohet Zotit të Madh sinqerisht, me gjithë zemër dhe me gjithë shpirt, dije se përgjigjja e Allahut do vi në një mënyrë, në mënyrën tjetër. Cilat janë këto çelësa ose mënyra ose shkaqe ose sebepe, quaj si dush, që nëse ne i marrim, inshallah kemi për të shpëtuar dhe kemi për t'i kaluar ato situata të vështira që ne ndodhemi. Janë disat, unë do i përmend inshallah me lejen e Allahut Azza wa Jall disa prej tyre. E para, dhe kur them disat, këto janë përmbledhme, janë me fakte, janë me argumente të sakta, dhe dietarët janë unanim që këto shkaqe, këto sebepe inshallah janë sebeb që Allah Azza wa Jall ta ndihmojë njeriu dhe ta nxjerrë në atë situatë vështirë që është. Qoftë, sepse shiko, njeriu ndodhet me këtë dynjë situata të vështira, ndoshta dikush ka lënë situatë ekonomike vështirë, dikush është në situatë shpirtërore të vështirë, dikush ka situatë familjare të vështirë, dikush ka problem me bashkëshortin, dikush ka problem me bashkëshorten, dikush ka problem te puna dhe ka lënë momente të vështira. Tani, nëse je në tilla momente, atëherë merri këto sebepe që siç tash do i përmendim. E para, thon dietarët, ta lexosh surën Al-Fatiha. Sura Al-Fatiha, Al-Hami, surja e parë që është në Kur'anin Kerim, që qilet faktikisht Kur'ani Kerim Al-Fatiha, është për atyre sureve që thon dietarët ta lexosh non-stop. Do të thonë, kur ti ndodhesh momente të vështira, lexoj Al-Fatihan shpesh. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, deri në fund. Ke për atyre dietarëve që e kanë cilësu surën Al-Fatiha, duaja më e mirë që na ka dhënë Allah Azza wa Jall dhe që njëkohësisht është edhe sure, është Al-Fatiha. Kemi thënë që sura Al-Fatiha është vetëm sura në Kur'anin Kerim që përfundon me Amin. Prandaj dietarët na këshillojnë që nëse ndodhesh momente të vështira, je duke kaluar momente të vështira, lexo surën Al-Fatiha non stop. Kjo ishte e para. E dyta, surën Alam nashrah laka sadrak. Dietarët tonë, nëse je duke kaluar periudhë të vështirë, lexo surën Alam nashrah laka sadrak. Është për surave të shkurtra. Kjo ishte e dyta. E treta, nëse do me te kalu faktikisht situatën e vështirë që gjendesh çdo ditë. Da lexosh surën Al-Hamid, Al-Fatihan, da lexosh Alam nashrah laka sadrak. Mi për krahas këtyre çdo ditë, pavarësisht çka punë ke, pavarësisht se sa e angazhuar je. Çdo ditë boja vetit tan që të lexosh një pjesë të Kuranit Kerim. Se kur e cakton ti është puna jote.
Domethënë çdo ditë ja bësh vetit tënd detyrë, obligim që një pjesë Kuranit Kerim unë kam e lexu. Mos të kaloj dita pa e çel Kuranin, pa e lexu një pjesë Kuranit Kerim, a lexon një faqe, a lexon gjysfaqe, a lexon një xhuz, a lexon më shumë, kthehet te ty. Ajo që duhet bëjmë ne është për ditë surë të lexojmë Kur'an. Pse? Se Allahu subhanahu xhelle xhelalu na ka theksu dhe na ka tregu rëndësinë e Kur'anit në jetën e muslimanit, në jetën tonë përditshme. Një prej shumë të mirave që Zoti i Madh xhelle xhelalu na ka dhënë në Kur'an, një prej shumë të mirave, kush është? Që është bereqet, që është shërim, që është mëshirë. Pra, nëse ti do me te i kalu problemin që ti ke, se shika nga njerë të thu, po s'po e te i kaloj, mjafton ti që ti do qetësohesh dhe nuk do kesh panik, dhe nuk do kesh stres, dhe nuk do kesh vështirësi nga ana shpirtërore, sepse Kurani të qetëson. Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa ash-shifa. Dhe kemi zbrit për këtij Kurani çka është shërim. Për Zotin e Madh. Unë e fus edhe veten tim. Për Zotin, nëse ne do ishim të kapt me Kur'anin dhe do ishim të lidht me Kur'anin, ashtu si që jemi të lidh mbas telefonave, do ishte gjendja jonë ndryshe. Do ishte gjendja ime dhe gjendja juaj do ishte ndryshe. Nëse ne do na rrinte mendja vetëm te Kur'ani, ashtu siç na rri mendja te telefoni, nuk do ishim në këtë gjendje që jemi sot. 5 minuta telefonin mos ta kemi në dorë, me njëherë bëhemi si të hutum. Me na humb telefoni 1 sahat, me njëherë bëhemi si të hallakat. Valla ta kishim shfletu dhe ta shfletojmë Kur'anin, ashtu si që lexojmë dhe ashtu si që përdorim telefonin, për Zotin e Madh do ishte gjendja jonë ndryshe nga ai që shka jemi në sot. Prandaj po them, të paktën për ditë, pavarësisht çka punë ke, pavarësisht çka angazhimi ke, pavarësisht se ku ndodhesh, merre dhe lexoj një pjesë Kuranit Kerim, edhe në punë qofsh, në atë pauzën që ti ke në punë. Telefonin e ke, alhamdulillah, hape telefonin, cilën do sure, merre dhe lexoje. Nëse don me të shpëtu, dhe nëse don Allahu subhanahu xhelle xhelalu me të ndihmu momentet vështira, kapu mas Kur'anit. Sidomos tash lexojeni Al-Fatihan për ditë, alam nashrah laka sadrak për ditë, dhe lexoj një pjesë të Kur'anit. Boje planifikoje vetë. Amas namazit jacis, amas namazit akshamit, a ditën, a natën, është kjo kthehet e ty. Kjo ishte e treta. Nëse don që Allahu subhanahu xhelle xhelalu me të ndihmu momentet vështira, dietarët çka thonë? Boja namazin kohën e vet, qofshin farzet dhe mos i lë dhe nafilet. Mos i lë dhe sunetet. Ne duam shpëtim prej Zotit dhe duam ndihmë prej Zotit dhe namazin nuk e falim rregullisht dhe nuk bëjmë namaz. Si do të ndihmoj dhe si do ndihmoj mu Allah azza wa xal kur unë nuk e fali namazin rregull? Unë nuk e di se çka duan ato njerëz që kalojnë momente të vështira dhe kalojnë situata të vështira dhe kanë probleme të ndryshme, pyetjen e parë që i bëjmë. A e fal namazin? Jo, thotë se fali namazin. Po çfarë këshille të jap unë kur ti se fal namazin? Kur profeti alayhi salatu wasalam ka thënë një hadith, një thënie sallallahu alaihi wasallam çka ka thënë për namazin? Ju'ilat. Domethënë është bën namazi qurratu a'yun, dritë syve të mi. Kur profeti alayhi salatu wasalam ka kalu momente të vështira dhe ka kërku qetësinë në namaz sallallahu alaihi wasallam. E ka kërku rahatin në namaz. Merë hoxhën matë fort në dituni. Nëse ti nuk e fal namazin, nuk ka çka të bëjë ai hoxh, nuk ka çka këshille të japi. Sepse ti kur do falesh namaz, e do bish sejdë Allahut, e do bish ruku Allahut. Ti hallin tan dertin tant
Qaja Allahut subhane gjelle gjelalu, ai që ka me ta qetësu zemrën tënde, e shpirtin tënd, dhe ka me të ndihmu në situatë vështirë është Allahu subhane gjelle gjelalu. Prandaj thonë dietarët, nëse do ndihmë për Allahut, fale namazin kohën e vet, farzet dhe mos i la as sunetet dhe luma ai që fale dhe nafile. E dini pse? Nafila është vullnetare. E dini pse? Sepse me nafile njeriu afrohet edhe më shumë te Allahu subhane gjelle gjelalu. Mere tjetrën, a do me të ndihmu Allahu subhane gjelle gjelalu. Thoje për ditë, gjithë ata që janë duke kalu momentet vështira. Sa herë thun ditë, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Duaja Yunusit alayhi salam, që Allah azza wa jalla përmend në Kur'an dhe profeti alayhi salatu wasalam ka thënë për këtë dua, kush lutet Allah azza wa jalla ka më u përgjigj. Sa herë themi në këtë dua kur kalojmë momentet vështira? Ose jemi duke kalu momentet vështira? Sa herë themi në ditë? Themi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. A do me të ndihmu Allahu? A do që Allah azza wa jalla nxjerrë për situatës që ti je, thuj la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Që do të thotë, o Zot ti je, la ilaha illa ant, do të thonë Allah azza wa jalla është një. Subhanaki madhrumi patmeta është Allah azza wa jall, inni kuntu min adh-dhalimin, unë kam bërë padrejtësi vetit tim. Është një hadith për një e transmetuar për një sahabi ose sahabie kur themi ne kanë jetuar në kohën e profetit alayhis salatu wassalam dhe kanë pa profetin alayhis salatu wassalam. Këto quhen sahabi, që e kanë pa dhe kanë jetuar me profetin alayhis salatu wassalam. Ka pas edhe gra që na kanë transmetuar hadithe për profetin alayhis salatu wassalam. Një prej atyre është një grua që ka pas emrin Esma bint Umeis. Kjo Esmaja radiallahu anha ka thënë, më ka mësu allemeni, më ka tregu, më ka mësu profeti alayhis salatu wassalam që ta them një fjalë kur jam në vështirësi, kur kam një hall dert, mërzit madhe, kur je duke kalu sikletin e madhe, mërzinë e madhe, ka thënë Esmaja radiallahu anha, ka thënë ma ka mësu profeti alayhis salam një dua. Cila është këtë dua? Dhe nëse thu këtë dua, Allah azza wa jall ka me tu përgjigj dhe Allahu subhane gjelle gjelalu ka me të ndihmu me lejen Allahut azza wa jall. Kush është? Allah Rabbi la ushriku bihi shay'an. Për Zotin e madh, nëse je duke kalu momentet vështirë, je në gjendje depresive, stres, probleme financiare, probleme nga më të ndryshmet, thuje këtë dua që na e ka mësu profeti alayhis salatu wasalam. Thush Allah Rabbi la ushriku bihi shay'an. Çka do të thotë? Allah Rabbi, Allahu është Zoti im, la ushriku bihi shay'an, dhe nuk i bëj ortak Allahut azza wa jall. Nëse ti e thukat, a transmetimi është i saktë, nëse ti e thukat, valla Allahu subhane gjelle gjelalu ka me të ndihmu dhe Allahu azza wa jall ka me të dhënë ndihmën e vet, ka sta pret mendja ty nga vjen ndihma Allahut azza wa jall. Ne kryesorët i bëjmë ato sebepet dhe ato punë që na ka mësu pra Allah azza wa jall, pastaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pra thush sa më shumë Allah Rabbi la ushriku bihi shay'an. Ke probleme me vetin tanë, tuj Allah Rabbi la ushriku bihi shay'an. Ke probleme financiare, je ngusht, Allah Rabbi la ushriku bihi shay'an. Ke probleme familjare, Allah Rabbi la ushriku bihi shay'an. Je duke kalu momentet vështirë, Allah Rabbi la ushriku bihi shay'an. Tjetër, do t'ja japun. Tjetër, nëse do me të ndihmu Allahu azza wa jall, shikni, këto janë gjëra që kreti dini. Nëse do me të ndihmu Allahu azza wa jall momentet më vështira, thuj sa më shumë. Përsërit sa më shumë, la hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Do të thoni sa më shumë, la hawla wala quwwata illa billah. Momenti që duke kalu momentet vështira, thuj la hawla wala quwwata illa billah. Të kanë dalë analizat keq të gjakut dhe ke prit në analizat mirë kanë dalë keq, thuj la hawla wala quwwata illa billah.
Ka ndodhur diçka, la hawla la quwwata illa billah. Je duke kalu momente të vështira, la hawla wala quwwata illa billah. Thuje sa më shumë, thon dietarët, thuje sa më shumë, thanjen la hawla wala quwwata illa billah. Sepse ti kur e thukat, çka do të thotë? Ti ju ke mbështet Allahut, ju ke drejtu Allahut Azza wa Jall. Dhe nëse don tjetër, me të ndihmu Allah Azza wa Jall momente të vështira, dorëzoje çështjen tënde, hallin tënd, sikletin tënd, dertin tënd, mërzin tënde, çka ke ti në këtë dynja, dorëzoje Allahut subhana jalla jalalu dhe thuj wa ufawwidu amri ila Allah. Çka do thot wa ufawwidu amri ila Allah? Ja dorëzoj çështjen time kujt? Allahut subhana jalla jalalu. Nuk ka gjë më të bukur dhe nuk ka rahati më të madhe që ti çështjen tënde, dertin tënd, hallin tënd ja dorëzon Allahut me ta zgjidh. Dhe thu wa ufawwidu amri ila Allah. Çështjen time ja kam dorëzu Allahut subhana jalla jalalu. Dhe ti je sigurt kur ja dorëzon çështjen tënde Allahut azza wa jall, dije se do të vi zgjidhja më e mirë ka sta pret mendja ty. Mos ja dorëzo çështjen tënde njerëzve. Dorëzoje çështjen tënde Zotit njerëzve Allahut subhana jalla jalalu. Problemi jonë është se ne çështjen ton, hallin ton ja dorëzojmë njerëzve. Nuk vjen zgjidhja për njerëzve. Zgjidhja do të vijë për Allahut subhana jalla jalalu. Tjetër çka do të thush? Thush sa më shumë hasbi Allah wa ni'mal wakil. Thuje për ditë. Je duke kalu momente të vështira. Thuj hasbi Allah wa ni'mal wakil. Të kanë bë padrejtësi, dhe ajo padrejtësi e njerëzve që ty të kanë bë ti je duke vujt për padrejtësive të njerëzve. Je duke vujt për padrejtësisë që është duke të bë dikush. Thujt mjafton kjo tush hasbi Allah wa ni'mal wakil. Mjafton mu Allahu azza wa jall dhe Zoti i madh është, domethënë që i mbështetem më mirë kujt i mbështetem Allahut subhana jalla jalalu. Këtë thënie ka thënë Ibrahimi alayhi salam kur ka ndesh ta hudhin zjarr. Profetin Ibrahim alayhi salam kur ka ndesh ta hudhin zjarr ka thënë hasbi Allah wa ni'mal wakil dhe vjen përgjigje Allahut, çka ka thënë Allah azza wa jall në Kur'anin Kerim, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah azza wa jall ka urdhëruar zjarrin, ka thënë o zjarr bo i ftoft dhe i paqt për Ibrahimin alayhi salam dhe nuk e ka dek zjarri. Këtë thënie ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur kret pa besimtarët bën koalicion dhe e kanë rrethu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam nga të gjitha anët dhe kur është friksu dikush dhe ka thënë nazun dhe s'kemi më rrugdalje, ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hasbi Allah ni'mal wakil. Pra nëse duket vetja ty në këtë dynja që s'ke rrugë zgjidhje, rrugdalje, drejtoj Allahut azza wa jall dhe thuaj hasbi Allah ni'mal wakil. Thon dietarët një thënie të bukur që disa herë ndoshta e kemi përmend, që thot fjala më shumë që e dridhen zullumqarin dhe fjala më shumë që e frikson njeriu i cili bën padrejtësi është i thushëm fytyr hasbi Allahu ni'mal wakil. Nëse i thu një njeriu i cili të ka bën është duke të shkatru, është duke të sulmu dhe të ka shkaktu vujtjen nga ndryshme, nasihati im, këshilla ime për ty është kjo. Mos i thuj asgjë llafe tjetër, asnjë fjalë tjetër, vetëm thuj në fytyrë kaq, hasbi Allah ni'mal wakil. Ibrahimi alayhi salam kur e ndezën zjarrin e madh dhe kret njerëzit janë rrethu me djeg Ibrahimin alayhi salam, vetëm këtë fjalë ka thënë hasbi Allah ni'mal wakil. Mu mjafton Allah azza wa jall, vazhdoni, bëni çka doni me bë, ama mu mjafton Allah azza wa jall dhe vjen ndihma Allahut azza wa jall. Kështu që nëse do me i te kalu problemet e sfidat e kësaj jetë e kësaj dynjaje, thuj sa më shumë hasbi Allah wa ni'mal wakil. Prandaj shihni më të mia, këto janë disa shkaqe, disa sebebe që vallah nëse ne i marrim për ditë dhe i themi për ditë, nuk na merr shumë kohë. Nuk merr shumë kohë. Po ku të na e marri kohën kjo neve? Ku ta gjejmë ne që të na marri kohën Kurani, ku ta gjejmë ne që të na marri kohën leximi i Kuranit, ku ta gjejmë ne që të na marri kohën dhikri Allahut azza wa jall, ku ta lumit ne nëse na merr kohën namazi, lumit ne nëse na merr kohën dhikri, lumit ne nëse na merr kohën duajat Allahu subhana jalla jalalu.
Tamam? Do të thonë nëse don dhe nëse du dhe nëse dum që Allah Azza wa Jall të na animoj, merri këto shkaqe, këto sebepe që janë me argumente të sankta dhe janë përmbledhje që kanë bërë dietarët për gjithë ato njerëz që kalojnë momente të vështira, ti bëjnë këto shkaqe. Inshallah vjen shpëtimi i Allahut, vjen ndihma e Allahut dhe vjen lehtësimi i Allahut. Ka sta pret mendja, me afton që të jemi të lidh me Allahun subhana jalla jalalu. Allahu ta'ala alam. Subhanallahumma bihamdika.